والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. Suhejb ar-Rumi radhiyallahu anhu ka treguar se I dërguari I Allahut Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka rrëfyer. Ishte një mbret. Ky mbreti kishte një magjistar. Kur plaket magjistari, I thot mbretit, më sill një djalë të mësoj magjin. Kështu mbreti I solli një djalë. E mori nga gjiri I popullit edhe ja çon të mësonte magjin. Po ç'i duhej mbretit magjistari? Për nënshtrimin e njerëzve, për mashtrimin e tyre. Mbreti ishte pagan. E mante veten për Zot. Djali filloi të mësonte prej magjistarit, por duke ecur rrugës, hasi një murg, një rahib. Murgu ishte një besimtar pasuesi I Isait, alayhi salatu wassalam, që ishte vetmuar në një manastir, në një vend të fshehtë, me fjalë, edhe I bonte ibadet Allahut. Kuptohet ishte një kohë kur besimtarët e pastër, besimtarët në një Zot përndiqeshin, edhe vriteshin. Ishte periudhë diktature dhe mundimi për besimtarët e pastër dhe besimtarët ishin përhapur në vende të ndryshme. Në shekujt e parë, pasuesit e Isait alayhi salatu wassalam janë përndjekur. Derisa u shtu numri I tyre, por u nda në shumë sekte. Këto gjëra nuk përmenden hadith, por unë po shpjegoj me fjalë si pjesë e historisë. Se në hadith përmendet fjala rahib, rahib do të thotë murg. Me fjalë një besimtar që ishte tërhequr nga njerëzit në vetmi, edhe merre me ibadet, me adhurimin e Zotit subhanahu wa taala. Atëherë ka patur besimtar të pastër, ndërsa sot murgjërit, njerëzit që janë nëpër manastire, janë idhujtar, I bëjnë shok Allahut subhanahu wa taala. Nuk janë në fenë e drejtë të Allahut subhanahu wa taala. Por atëherë ka patur njerëz që ishin në rrugën e pastër dhe të drejtë të Isait alayhi salatu wassalam. Se siç dihet, krishterët u ndanë në shumë sekte. Pra ndërkohë që patën një shtim të madh krishterët dhe u detyrua perandoria romake të bënte krishterimin si fe zyrtare, ndërkohë që deri në këtë kohë, si romakët edhe xifutët I kishin luftuar krishterimin, perandoria romake bëri si fe zyrtare sektin e devijuar të krishterëve, që e hyjnizonin Isain alayhi salatu wasallam, Isën alayhi salatu wasallam, e bënin si Zot, vendosën trinin e kështu elementet e tyre të kufrit dhe të shirkut. Pra, djali ndeshi këtë besimtar në një Zot dhe filloi të mësonte prej tij besimin në një Zot. Por djali, edhe për natyra nga fitra, ishte I pastër. Dhe fëmijët dhe të rit e pranojnë më kollaj Islamin, sepse ose natyrën e kanë të pastër, fitran, ose janë më afër natyrës pastër, sesa pleqt dhe burrat e brymosur, për shembull këtu në vendin tonë gjatë regjimit komunist. Filloi të mësonte besimin në një Zot, mirë po ajo që mësonte tek murgu, ndeshej me atë që mësonte tek magjistari. Kur kalonte tek murgu, vononte diçka, edhe e kuptonte magjistari dhe e rrihte, I thoshte pse vonohesh. Kur shkonte ke familja, edhe familja e rrihte, I thoshte pse vonohesh. Edhe ankohet tek murgu. Kuptohet murgu I kishte thënë që mos I tregonte kujt, sepse murgjërit përndiqeshin, besimtarët e Zot përndiqeshin. I tha murgu nëse të pyet magjistari pse u vonove,
thuaj më vënoi familja. Nëse të pyet familja pse u vënove, i thuaj më vënoi magjistari, një taktik me fjalë, një marifet. Lejohen marifetet në raste të tilla, për shpëtuar nga vujtjet, torturat, mundimet, për të ruajtur besimin në një Zot, pra për interesa të tilla madhore. Një kafshë kishte bllokuar rrugën njerëzve. Por kuptohet, djali edhe pse vazhdonte të mësonte tek murgu, mësonte nga ana tjetër tek magjistari, ende nuk ishte pastruar tamam. Tek murgu ngjonte fakte, argumente, por tek magjistari ngjonte mashtrime dhe magjistari ngjallte dyshime. Ka edhe njerëz fillestar në fe, në vendin tonë, që kanë nevojë për shenja, kanë nevojë për më shumë detyri, kanë nevojë të rrënjosen në fenë Allahu subhanahu wa taala. Sepse ngjojnë shumë dyshime rreth Islamit. Ngjojnë nga fallxhorët, nga magjistarët, nga pseudohoxhallarët, nga media e qafirave. E rëndësishme ky djali ishte një kafshë që kishte bllokuar rrugën njerëzve. Dhe djali mori një gur edhe tha, sot tha do ta marr vesh se cili është në rrugë të drejtë, murgu apo magjistari. Se kush është më i dashur tek Allahu subhanahu wa taala. Pra kë do Allahu, murgun apo magjistarin? Dhe tha, Allahumma in kana amru rahib ahabba ilayka wa arda min amri sahir faqtul hadhihi ad-dabba. O Allah, në qoftë se ti do murgun, besimtarin në një Zot, dhe jo magjistarin, shkatroje këtë kafshë. E hodhi gurin, ja hodhi kafshës, u shkatru kafsha, edhe arritën të kalonin njerëzit. Një shenjë e madhe. Shkon tek murgu dhe i rrëfen. Murgu i tha, ja gulam, innaka al-yawma khayru minni. I tha, o djalë, ti sot je bërë më i mirë se unë. Po innaka satubtala, ti do vihesh në provë. Ishte koha për ndjekjes së besimtarëve në Zot. Koha kur besimtarët vuanin. Përhapja e besimit në një Zot, përhapja e besimit Islam, shoqërohet me vujtje, me mundime. Por do përhapet drita e Zotit. Sado që të përpiqen qafirat, për ndalojnë përhapjen e Islamit, të pengojnë përhapjen e besimit, nuk do munden të arrijnë diçka të tillë. Qafirat bëjnë plane, përdorin potencialet dhe gjitha aftësitë e tyre, dhe të duken potencialet, kurthet, planet dhe aftësitë e tyre marramense. Por planet e Allahut janë më të forta. Dhe besimi në Zot do përhapet. I tha, ti do mundohesh, ti do sprovohesh, por tha, nëse të mundojnë, mos trego për mua. Allahu subhanahu wa taala e bëri shkak të djalë për shërimin e njerëzve të lindur të verbër, lebrozve dhe smundjeve të ndryshme. Pra djali i lutej Allahut dhe Allahu i lartësuar i shëronte njerëzit nga smundja. U përhap lajmi. Njerëzit shkonin ke ky djalë, i bënte lutje Allahut ky dhe Allahu i shëronte nga smundjet. Një obortar i mbretit ishte verbuar. E mori vesh se njerëzit shkonin tek djali dhe shëroheshin nga smundjet. Mblodhi dhurata të mëdha të shtrenjta, shkon tek djali, ia vuri përpara dhe i tha, të gjitha këto që sheh janë të tuat, nëse ti më kthen shikimin. Djali i thot, unë nuk shëroj, por shëron Allahu. Nëse ti beson Allahut, unë i lutem Allahut për ty dhe Allahu të shëron. Po tha ky. I besoi Zotit. Pas i besoi Allahut, djali u lut për ta dhe Allahu subhanahu wa taala e shëroi. Kthehet tek oborri i mbretit, ulet në kuvendin e mbretit në një distancë siç ulej zakonisht. Mbreti habitet, tashmë ky po shikonte. I tha, kush ta ktheu shikimin ty? Tha, Rabbi, Zoti im. I thot mbreti, e ke fjalën për mua?
Tha jo, Zoti im dhe Zoti yt është Allah. Atëherë mbreti filloi ta torturonte. Derisa tregon djalin. E sollën djalin. I thot mbreti, kush është Zoti yt? I tha mbreti, tha, o djalë, tha, ti ke arritur me magjin të shërosh njerëzit e kështu. Tha jo, tha, nuk shëroj unë, tha, shëron Zoti im. I tha mbreti, ke fjalën për mua? Jo, tha, Zoti im dhe Zoti yt është Allahu. E torturoi djalin, derisa detyrohet djali të tregoj murgun. E sollën murgun. I thot mbreti, largohu nga besimi në Zot. Nuk pranon të largohet. Atëherë mbreti dha urdhë që të merrin një sharr, t'ia vendohen midis kokës, edhe e ndan dy gjysma. Dhe ran dy gjysma të trupit të tij në tokë. Qale fa waqa'a shiqahu ila al-ardh. Pastaj e marrin obortarin e mretit, e torturojnë, i vendosin sharrën midis kokës, që të kthehej nga besimi, por nuk kthehet, edhe e ndajnë dy gjysma, bien dy gjysmat e tij në tokë. Vjen radha e djalit. Tenton mbreti ta vrasë. Cakton një grup që ta marrin, edhe u thot, shkonin në majën e një kodre. Aty do kërkoni prej tij që të largohet nga besimi. Nëse nuk largohet, hidheni, flakeni, humner që të bëhet copë, edhe kthehuni. Shkojnë me djalin majt kodrës. Djali i lutet Zotit, Allahumma kfinihim bima shi't. O Allah, më ruaj për sherrit tyre, ashtu si dëshiron ti. Dhe kur njeriu ka frikë në një zullumqtar, nga lutjet që bën është kjo lutje, Allahumma kfinihim bima shi't. O Allah, më ruaj nga sherri i tyre, ashtu si dëshiron ti. U drodh mali, ran ushtarët në humner, u bën copë, djali shpëton. Kthehet, gjen rrugën, hyn ke mbreti. Thot mbreti, ku i ke shokët? Tha, Allahu më ruajti prej tyre. Ata ran, vdiqën, unë ta shpëtova. Mbreti cakton një grup tjetër. Thot, hipni në një varg bashkë me këtë djalë, shkonin mes detit, felejjidu bihil bahra. Shkonin me tonë mes detit. Atje do t'i kërkoni të largohet nga besimi. Nëse nuk largohet nga besimi, hidhen në det edhe kthehuni. Shkojnë mes detit. Egresohen dallgët e detit, përmbyset varka, mbyten, shpëton djali. Kthehet, shkon ke mbreti dhe i thot, o mbret, normal mbreti që i tërbuar. Domethënë, nuk kisha aftësi ta vriste këtë djalë. Allahu i tregoi se sa i dobët ishte, por ai ishte i tërbuar në besimin se ishte Zot. Kishte inat madh kundër besimtarëve. Ishte paracaktuar për ta që ishte njëri i keq. Edhe do mundoheshin besimtarët. Djali i thot, o mbret, ti s'mund të më vrasësh mua pa bërë atë që do të them unë. Sa çfarë duhet më bë? I thot, mblidhi njerëzit në një fushë. Do të më marrësh, do më kryqëzosh në trungun e një palme. Pastaj do marrësh një shigjet nga trasta ime. Edhe para se të hedhësh shigjetën, do thuash, para se të gjush shigjetën hark, do thuash Bismillah Rabbil Ghulam. Me emrin e Allahut, Zotin e djalit. Kështu vepron mbreti. E kishte shqetësim të madh doshte me heq qafet këtë djalë. I mlodhi njerëzit në një fushë, e kryqëzon djalin, e vendosin në një trung palme, mori një shigjet nga trasta e shigjetave të djalit, e vendosin në midis të harkut, mori shenjë mirë, edhe tha Bismillah Rabbil Ghulam, me emrin e Allahut Zotin e djalit. Edhe e hodhi shigjetën. Shigjeta bie në qafë djalit, fi sudgh, i bie në faqe.
Djali e preku me dorë dhe ra martir, i vrar. Njerëzit një zër i than, amanna billahi rabbil ghulam, i besuam Allahut, Zotit të djalit. Shkojnë njerëzit dhe njoftojnë mbretin, i thonë, ra'ayta alladhi kunta tahdhar qad waqa'a, qad nazala bik. I thënë, ajo që ti nuk deshi të bëhej, ndodhi, njerëzit u bën besimtar. Mbreti jep urdhër që në grykat e rrugicave të qytetit të hapeshin hendeqe, të ndizin në to zjarri i madh dhe të merreshin të gjithë ata që nuk besonin dhe të hidheshin zjarr. Thuhet në hadith, qala faj'alu yatadafa'un. Yata'adawna wa yatadafa'un. Filluan të shtyheshin besimtarët. Domethënë numri i madh besimtarësh të shtyheshin për të rënë hendek. Domethënë kishin besim të madh. Nuk lëkundeshin nga feja e Allahut, se kush largohej nga besimi nuk e hidhin në hendek. Por kuptohet, do ishin shumë të bindur, të rrënjosën fe, nuk i kthejnë gjë prapë. Edhe u hodhën në zjarr. Vjen ndërsa mbreti me parinë e tij kënaqeshin teksa mundonin besimtarët. Dhe teksa diqnin besimtarët. Vjen radha e një gruaje që kishte në prehën kraharor foshnjën. Afrohet tek hendeku. Qala fataqa'asat. U step, se i dhim se i djali, por i thiri foshnja gjiri, ka folur që ndjep, është një nga foshnja që ka folur që ndjep. Qale ja ummah, inneki ale l'haqqi fasbiri, o në naime, ti e në haq, duro. Edhe u hodh bashkë me djalin, ra martire. Këtë hadith e ka shënuar Muslimin në sahihun e tij. Këtë hadith e ka sjellë Ibn Kathiri, Allahu më shëroft në tefsirin e tij, duke shpjeguar ajetet e surës El-Buruj, në cilën Allahu lartësuar thot, qutila ashabul ukhdud an-nari dhatil waqud idhum alejha qu'ud. Të mallkuar qofshin ata që hapen hendeqet, të cilët ndezën në to zjarr me lënd, zjarri dhatil waqud. Kur ata ulën pranë hendeqeve dhe qenë pranishëm kur bën atë që bën me besimtarët. Dhe ata u morën hak ndaj besimtarëve vetëm, pra i dënuan, i torturuan besimtarët vetëm pse ata besonin në Allahun, El Aziz, të fortit, El Hamid, të lavdishmit. وما نقموا منهم إلا يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. I cili ka në dorë pushtetin e qiejve dhe tokës. Allahu ka në dorë pushtetin e qiejve dhe tokës. Allahu e vëzhgon gjithçka. Inna alladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma lam yatubu falahum 'adhabu jahannam wa lahum 'adhabu al-hariq. Me të vërtetë ata të cilët torturuan dhe dogjën besimtarët dhe besimtarët, do të kenë dënimin e zjarrit të xhehenemit. I torturuan për t'i larguar nga feja e Allahut. Ata do të kenë dënimin e zjarrit të xhehenemit. Ata do të kenë dënimin e djegjes. Innal ladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar dhalika al-fawzu al-kabir. Pastaj Allahu rësor ka përmendur shpërblimin e besimtarëve. Me të vërtetë ata që besojnë dhe bëjnë punë të mira do kenë xhenete nën pemët dhe shtëpit e të cilëve rrjedhin lumej. Kjo është fitoria e madhe. Elusallahu na i bëjë të dobishme këtë që dëgjuam. Alhamdulillahi rabbil alamin.